Koloni e artistëve Antik Art në përbërje të të cilve ka artist nga Shqipëria dhe vendet të tjera të botës kanë zhvilluar një vizit në bashkinë e Shkodrës. Ato janë pritur nga nën kryetari i bashkisë Shkodër Rudin Beka, i cili ka uruar mirë se ardhjen 14 artistëve që vinë në Shkodër dhe do jenë pjesë e qytetit të Shkodrës me punimet e tyre. So welcome to our city, it's a pleasure for us to have you here. Mirëserdhët në Shkodër, jam i lumtur që jemi këtu në qytetin e historisë, kulturës, trashëgimisë dhe arkitekturës. Mendoj që ju ndjeni të motivuar duke ecur në rrugët e qytetit tonë, ku shihni edhe ndryshimet që kanë ndodhur gjatë viteve këtu. Unë ju uroj mirëseardhjen dhe shpresoj që të shihoni këtë ditë këtu. Sajmir Ahmeti, drejtues i Antik Art, ka prezantuar artistët pjesëmarrës të cilët janë nga disa vende të botës dhe kjo iniciativë zhvendose të qytete të ndryshme të Shqipërisë. Gjatë vizitës në Shkodër, ato hapin një ekspozit pranë muzeut të qytetit, ndërkohë që me artin e tyre do jenë pjesë rrugës historike të Gjuadolit.